Përshëndetje. Sipas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të tërjeve më të rëndësishme deri tani. Pas disa minutash diskutime, është mbyllur seanca në gjykatën kushtetuese për 30 qershorin. Gjykata është tërhequr për vendim ku sipas ligjit duhet të ndërmerret brenda 30 ditësh. Përfaqësuesi i shoqatës së bashkive Jordan Daci, institucioni i cili ka depozituar padinë për pavlefshmërinë në zgjedhje, ka kërkuar që gjykata kushtetuese të mos marrë për bazë opinionin e Komisionit të Venecias, pasi sipas tij ky opinion nuk është detyrues. Në opinionin paraprak të ekspertëve të Venecias, thuhet se bojkoti i partive politike si ndodhi me PD dhe LSI nuk përbën arsye ligjore që të vihet në pikpyetje periodiciteti i zgjedhjeve që sipas kushtetutës mbahen çdo 4 vjet. Vrasja e Xhelal Reçit në mes të Laçit ishte një ngjarje paralajmëruar. Një vit më parë djali i tij Besnik Reçi i shpëtoi antetatit. Gazetari Artan Hoxha në studion e ABC Live u shpreh se për grupin e hetimit është e vështirë zbardhja e kësaj ngjarje për shkak edhe të frymës që kanë banorët të këtë zonë, të cilët nuk bashkëpunojnë me policinë. Gazetari shpreh gjithashtu se një atentat i tillë ka kosto të lartë, që do të thotë se pasaj fshihet një fuqishëm. Është shkarkuar nga detyra drejtoresha e Qendrës së Shërbimeve Arsimore Rezana Vrapi. Vendimi është firmosur këtë të martë. Rezana Vrapit ju besua kjo detyrë e cila drejtoi prej 7 vitesh, pasi u emërua në krye të saj në vitin 2014. Arsyet e shkarkimit apo largimit nga posti i QSHA nuk dihen ende. Qendra e Shërbimeve Arsimore është vendosur shpesh në qendër të kritikave nga maturantët në lidhje me testet e maturës shtetërore. Vijojnë ndryshimet në radhët uniformave blu. Mësohet se drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Gledis Nano ka emëruar Dashamir Bendo si shefi operacionales në Tiranë, Alfred Cena i shef komisariatin e Elbasan. Këtë post më herët e mbante Ermal Lila, i cili tashmë është emëruar zëvendës drejtor për hetimin e krimit në Kukës. Pëllumb Kovashica, shef komisariatin në Peqin. Këtë post më herët e mbante Oltiona Golli, që tashmë do të mbajë postin e shefit të komisariatit në Pogradec. Hajri Kushe ishte zëvendës drejtor për hetimin e krimit në policinë e Kukësit. Emërohet në të njëjtin post në Shkodër. Bujar Laze emërohet shef komisariatin në Korçë. Wilson Bala nga shef komisariati në Bulqiz emërohet shef komisariati në Durrës. Aljosha Broka ikë nga shef komisariati në Vor, emërohet specialist në drejtorinë e standardeve profesionale. Vendin e tij në Vor e zë Kreshik Gjecka. Kaq për momentin. Ne do të përgjigjësojmë çdo të re dhe do të ta komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që dëgjoni ABC. Për lajme më të zgjeruara dhe detaje më të hollësishme, lexo në abcnews.pikal.